Arjan Konomi kërkon lirimin e Cllevios, më mungon miku im. Noizi dhe Cllevio ishtë në përfshirë në një përleshje fizike me njëri tjetrin pa kohë më parë, që nga ajo përleshje Cllevio ndodhet në qeli pasi theu masën e sigurisë arrest shtëpie. Në rrjetet sociale, Free Cllevio është një ndër hashtagët që përdoret më së shumti. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Pasi shumë personazhe VIP kanë kërkuar lirimin e reperit Cllevio, këtë gjë e ka bërë së fundmi dhe opinionisti Arjan Konomi përmes një video në Instagram, ku ai dhe Cllevio shihen mjaft të qeshur me njëri tjetrin dhe gjatë një videoje live që kanë bërë më herët. Arjani uron të shihet shumë shpejt me Cllevio. Më mungon miku im, të qeshurat tona me gjithë shpirt humori dhe diskutimet mbi historinë, filmat dhe çdo gjë tjetër. E mbi të gjitha, më mungojnë çdo batutë jotja. Shpresoj të të shoh sa më shpejt, Zoti të ndihmoj ty dhe shpirtin tënd të pastër e të vërtet. Përfundoft sa më shpejt ky kalvari yt o njëri me zemër, mendje dhe kulturë të pasur.